Mirëmbrëma dhe nga mua, pjesa më e mirë e kishës nuk janë këtu me ne sot, po pjesa më fantastike janë këtu më sau. A jemi të akord apo jo? Unë isha, kam qënë të karatisja e dimrit, mbrëmë dërnë 11:30 me trindë, edhe lavdi Zotit, ishte një takim në kjo është në partneritet dhe me kisha tjera, edhe ishte 120 të rinj në sall, edhe ti e ke parasysh, kesh 120 të rinj në sall, një adhurim fantastik, edhe unë isha aty nga këta dy vjetrit që... Po, mora pak zemër, prandaj ndeta deri në orën 11:30, kështu që do të vazhdojmë sot edhe bot Zoti me këtë zemër. Po me të vërtetë ishte fantastike. Ishte me të rinjt mbrëm. Edhe lavdi Zotit gjithashtu për janë shumë njerëz që janë duke shërbyer me këtë food bankun që janë për këto supermarkete tani duke ndihmuar me ndihmat edhe me projektet që po bëhen në jug me përmbytjen, kështu që lavdi Zotit. Mirë, gjatë janarit uroj që të keni nga seria që bëm, të mund të keni përfituar në pak edhe të ju ketë ndihmuar në marrëdhënien me Zotin. Mbani mend, kemi folur për Perëndia na zbulohet përmes fjalës, kemi folur për përjetësinë, kemi folur për kishën dhe në fund kemi folur për kohët e fundit. Edhe gjatë këtij muaji në shkurt ne duam të fokusohemi ke familja, si komunitet ungjillor, kemi menduar që java e dytë e shkurtit, që njihet në gjithë botën dhe festohet Shën Valentini, menduam para disa vitesh, pse të mos jemi duke i dhënë pak një theks, gjersa në gjithë botën kjo fest festohet, edhe është një fest për dashurin, ose për hir të dashuris, unë them, mirë, lavdi Zotit, pse mos flasim për dashurin, pse mos flasim për martesën, pse mos flasim për familjen, por gjithashtu dhe për dashurin në komunitet, në një kishë si qimi ne. Kështu që temat që ne do të prekim, është kisha si familje, bukuria e brondshme, vlerat e përjetshme, prindër fëmi, martesa, divorci, këto do t'jenë në më thëmë temat që do prekim. Sot do të flasim çfarë është familja, edhe si filloi ajo. Por le të lutemi së pari. Perëndi i madh, unë kam nevojë për ty, ne kemi nevojë për ty. Të gjithë ne jemi këtu për faktin sepse kemi nevojë për ty. Që ti të vishë dhe ti flasësh jetëve tona, zemrave tona sot. Gjersa ne lexojmë nga shkrimi yt dhe nga fjala jote që sjell jetë në ne. Lutem, mos lejo asnjë fjalë që nuk është prej teje, dalë nga goja ime. Lutem, Frymë Shenjtë, më thjesht duke më udhëhequr mua dhe duke na udhëhequr ne, të kemi këtë zemër të hapur edhe të gatshme për t'ju bindur vullnetit tonë. Lutem në emrin tënd, Krisht. Amen. Zanafila 1:26-28. Pastaj, Perëndia tha, ta bëj njeriu si pas shëmbulltyrës sonë dhe në ngjasim me ne. Dhe të ushtroj sundimin e tij mbi peshqit e detit, mbi zogjt e qellit dhe mbi kafshët e mbi gjithë tokën, mbi rreshqanorët që zvarriten mbi dhe. Kështu Perëndia krijoi njeriu si pas shëmbulltyrës së vet, si mbas shëmbulltyrës së Perëndisë, ai krijoi mashkullin dhe femrën. Dhe Perëndia i bekoi dhe Perëndia u tha atyre, të jeni të frutshëm dhe shumëzoni, mbushni tokën e nënshtroheni e sundoni mbi peshqit e detit, mbi zogjt e qellit dhe mbi çdo qenie që lëviz mbi tokë. Shohim që burri dhe gruaja u krijuan në shëmbullimin e Perëndisë. Dhe në bazë të këtyre vargjeve, çfarë i tha ai burrit dhe gruas? Sundoni mbi gjithë krijesën,
jeni të frytshëm dhe shumëzoni. Njeriu është qenia më superiore e gjithë krijimit Perëndis. Ati është dhënë autoritet nga Perëndia. Perëndia i ka dhënë njeriu, ndryshe nga gjithë gjallësat e tjera, aftësi, inteligjencë, logjik, ndërgjegje, dhe jo vetëm kaq, por e ka krijuar, dhe kjo është më e rëndësishmja, e ka krijuar, thot, në ngjasim me veten e tij. Asnjë gjallësi tjetër nuk u bë në ngjasim ose në shëmbulltyrën e Perëndisë, përveç se njeriu. Atëherë, i krijuar në ngjasim me Perëndin, Perëndia i dha këtë autoritet dhe tha, shko dhe sundo, zotro të gjithë këtë krijim, zotro mbi këto gjallësa, vëri emër atyre, ta jap ty këtë autoritet edhe këtë pushtet. Pastaj më poshtë, na thuhet që Perëndia pa edhe tha, nuk është mirë për njeriu të jetë vetëm. Unë do t'i bëj një ndihmë që i levërdis. Unë nuk e di si ne burrat duhet ta marrim këtë varg, inkurajim apo jo, por e di që është pak një inkurajim për gratë, që shikoni që Zoti e pa që ne nuk ja dalim dot vetëm neve burrat, kështu që tha, duhet krijoj gruan një orë më parë, se ky burri nuk e di se çfarë mund bëj. Kështu që lavdi Zotit që në mesin ton kemi gruan. Ja? Jemi dakord apo jo? Apo s'bijem dakord? Shumë. Shohim, vlezër motra, familjen e parë në historinë e njerëzimit. Një burr dhe një grua, të cilëve ju komunikua shumoni me trashëgimtar, me pasardës. Ja? Tani, gjithë ne këtu mund, pa tjetër, mund t'jemi duke pyetur, po, pse e krijoi Perëndia? Pse e bërja i këta? Pa tjetër të gjithë ne kemi, nëse unë do pyesja, të gjithë ne kemi idet, mendimet, pa tjetër, tona, mbi çfarë është familja. Mirë? Perëndia nuk e krijoi familjen për të na treguar se sa i mirë është ai në krijimin e tij. Mirë? Domethënë se sa krijues është Perëndia. Nuk na krijoi për të qenë egoist, në kuptimin jam duke thënë këtu, nuk na krijoi që ne të shkojmë tek ai, edhe ai, ha, sa mirë, e shikon gjithë këtë krijesë që më adhuron mua. Pavarësisht që ka vargje dhe thotë që ai është një Perëndi xhelos, mirë? Por Perëndia nuk na krijoi me këtë qëllim. Ai në fakt krijoi Adamin dhe Evën, e vendosi në kopshtin më të bukur, le të themi. A i dha pushtet të zotroj dhe të sundoj, por e di çfarë ishte më e bukura dhe më e mira fare? Perëndia e bëri burrin edhe gruan dhe bëri gjithashtu këtë kopshtin që të gjithë ndoshta ne kemi kur flasim për kopshtin e Edenit, kopshtin ndoshta më i bukur, vendi më fantastik. Pse? Sepse ishte prania e Perëndis aty. Dhe Perëndia me pak fjalë, këtë krijesë të sapo krijuar, ai e fton. Ai e fton në praninë edhe në prezencën e tij. Familja është institucioni apo njësia e vetme që Perëndia ka krijuar për popujt, kombet, shoqërit e ndryshme. Mënyra më e mirë si pas Perëndis për të organizuar një shoqëri është përmes familjes.
Ne këtu në kishën tonë themi që nëse do të shikosh se ku është kisha jonë, vër një termometer të grupet e vogla. Mirë? Këto grupet e vogla janë këto njësit ose këto bashkësit më të vogla, se që është kjo bashkësi e madhe këtu. Mirë? Tani, në një shoqëri, Perëndia krijoi familjen si këtë njësin e vogël. Mirë? Perëndia krijoi çfarë duhet të them me këtë? Mendoni vetëm për një moment, në qoftë se nuk do të ekzistonte familja. Mirë? Unë nuk e di se çfarë rëmuje edhe çfarë lëmshi do të ishte në një shoqëri. Mendoni tani Landin, unë shkoj çdo ditë në shtëpinë time dhe jetoj me gruan time dhe me fëmijët e mi. Mirë? Tani mendoni që një ditë unë tisha, ku di unë, në një vend komplet tjetër. Ditën tjetër, ndoshta ku të më zinte nata, edhe ditën tjetër ndoshta përsëri në një vend tjetër. Imagjinoj çfarë lëmshi, vetëm unë kur po mendoja për familjen thash, "Ho, për këtë po flet Perëndia, kur ai organizoi, apo kishte në plan, ai këtë kishte në plan. Krijoi burrin edhe gruan, dhe i tha, shkoni shumoni, ju do keni trashëgimtar, ju do keni pasardës, dhe kjo njësi, kjo institucion, si do një quheni, ishte plani Perëndis. Ishte plani Perëndis. Shikoni çfarë thotë tek Jeremia 31, 1 dhe 3. Në ato kohë, thotë Zoti, unë do t'jem Perëndia i të gjitha familjeve të Izraelit, dhe ato do t'jen populli im. Kështu thotë Zoti, populli që shpëtoi nga shpata, ka gjetur hir në shkretëtir. Unë do t'ja preje Izraelit. Shumë kohë më parë, Zoti më shfaq duke thënë, po, të kam dashur me një dashuri të përjetshme. Prandaj të kam tërhequr me dasha mirësi. Vargu i parë, thotë, unë do t'jem Perëndia i të gjitha familjeve në popullin e Izraelit. Dhe pa tjetër, nuk duhet të futem në historinë aty, që për mes popullit Izraelit, ai dëshëron të bekonte gjithë kombet e tjera. Por të gjitha familjet që bënin pjesë në këtë komp, apo në këtë shoqëri, si do një quheni. Dhe vargu i tretë, po të kam dashur me një dashuri të përjetshme. Perëndia, vëllezër motra, na e krijoi familjen për shkak të dashurisë së tij të përjetshme. Mendoni prapë shkoni ndoshta pak pas te kofshti i Edenit. Ai nuk e la burrin, njeriu pra, vetëm. Ai tha, jo, tha. Do t'jetë njeriu, do t'jetë edhe gruaja, dhe këta të dy do kenë pasardës. Dhe këtu filloi familja e parë. Familja e parë. Për shkak të dashurisë së tij, Perëndia e krijoi këtë familje, unë po e quaj, jemi akoma në kopshtin e Edenit, e ftoi këtë krijesë në praninë e tij. Me pak fjalë do thoja, ndau, Perëndia ndau këtë të përjetshmen, Perëndia është përjetësi, e ndau këtë me Adamin edhe Evën. Ju kujtohet vargjit që thotë, ata shëtistin në fladin e mbrëmjes, Perëndia fliste me Adamin edhe Evën. Pra, Perëndia ndau të përjetshmen me krijesën e tij. Burri, gruaja, marrëdhëniet prindër fëmijë janë dizajnuar për të siguruar një vend ku jeta shpirtërore shprehet, ushqehet dhe vihet në provë. Është ato të them dhe një. Burri, gruaja dhe marrëdhëniet pra që janë në familje dhe prindër fëmijë
janë krijuar, janë bërë për të siguruar një vend ku jeta shpirtërore, emocionale shprehet, ushqehet, por gjithashtu dhe vjet edhe pas herë në provë. Po të lexojmë tek Kolosianët 3:18-21. Thotë: "Ju bashkëshort, jini të nënshtruara bashkëshortëve tuaj, ashtu si ka hije në Zotin. Ju bashkëshort, duajini bashkëshortet tuaja dhe mos u bëni të ashpër ndaj tyre. Ju bi, bëhuni bindjuni prindërve në çdo gjë, sepse kjo është e pranueshme për Zotin. Ju etër, mos provokoni për zemrin bi tuaj që të mos i lëshoj zemra." Vetëm tani po të shikoni se cilin nga këto vargje, me pak fjalë Perëndia ishte duke dhënë instruksione, udhëzime se si kjo familje duhet të funksionojë. I thot burrit si duhet ta trajtoj gruan, i thot gruas si trajtoj burrin, i thot fëmijëve si duhet trajtoj prindrit, edhe i thot prindërve si trajtoj fëmijët. Ja? Brenda familjes ka përgjegjësi të ndryshme dhe roli gjithashtu të ndryshme. Por si që dim për shkak të mosbindjes, çfarë ndodhi? Adami edhe Eva nuk i bindën. Thanë, ne mendojmë që mirë Zot, ti na ftove në këtë parajsë, por ne mendojmë që të bëjmë ndoshta diçka tjetër. Në momentin kur ata nuk ju bindën Zotit, thot hyri mëkati. Dhe ky mëkat thot na ndau nga prania e Perëndisë. Në këtë moment Adami dhe Eva u larguan jashtë kopshtit. Në rregull. Por jo vetëm darja ndaj Perëndisë dhe nga prania e Perëndisë, por çka bëri ky mëkat është që patjetër influencoj, ndikoj në këtë që po e quajmë këtë njësi, këtë institucion, këtë bashkësi, këtë familje. Ndikoj vetëm në ndarjen larg pranisë Perëndisë, këtë po, patjetër, por gjithashtu me hyrjen e mëkatit, këto këshilla pra sapo lexuam dhe këto unë i lexova këto nga Kolosianët, në fakt Perëndia ka qenë duke i dhënë këto instruksione mbi familjen që nga ligji që ai i dha Mojsiut edhe deri në fund të shkrimit në Dhjatën e Re. Pra nuk, domethënë vargjet që unë mora ishin nga Dhjata e Re, por në fakt ka qenë që nga fillimi duke dhënë instruksione të sakta. Duke i thënë burrit si duhet trajtoj gruan, edhe se si fëmijët duhet trajtonin etrit. Pra, duke i dhënë instruksione tepër qarta. Në kohën për cilën madje vetëm duhet ndalë pak këtu, kohën në cilën jetojmë, ka shumë, patjetër, shumë ide mbi familjen, edhe çfarë është familja, edhe se si duhet ta trajtojmë familjen. Vetëm, unë them, në vitet e fundit, ne shohim nëpër televizionet tona, një kuptim jashtëzakonisht jo vetëm të keq, por unë dua të them jashtë asaj çfarë Perëndia kishte në plan për këtë familje. Domethënë kemi burrin që vret gruan, kemi gruan që vret burrin. Ana sjelltash, kemi fëmijë të cilët abuzohen në çfarë do lloj niveli abuzimi. Edhe ti thua prit për çfarë krijoi Perëndia që nga fillimi këtë familje, edhe se ku është shoqëria jonë, dhe jo vetëm shoqëria jonë, unë do të thoja mbar botën. Është për të ardhur keq. Por tek Efesianët, do të lexojmë vetëm dy vargje aty. Kemi një pasazh tjetër kur Perëndia tani le ta lexojmë më mirë. Efesianët 5:22-23 ku thot
Thot, ju gra në nështrohuni burrave tuaj për si Zotin, sepse burri është kriju i gruas, si kurse edhe Krishti është kriju i kishës, dhe ai vet është shpëtimtari trupit. Vetëm nga këto dy vargje, unë thjesht, ne kuptojmë që apostulli këtu ishte duke dhe një paralelizm ndërmjet gruas edhe kishës. Tani, fjala Perëndis na thot që kisha në Djatën e Re është nusja e Krishtit. Dhe Pali ishte duke thënë, ne pra që jemi nusja e Krishtit, në këtë mënyrë duhet t'i nështrohemi Krishtit i cili është kreu, ashtu si që ai jep instruksione gruas ndaj burrit. Pra, i lutem, nuk kam zgjedhur këtë vetëm sepse jam burr, por vetëm për të bërë këtë paralelizmin, tani mendoni, kur apostulli e shkruajti këtë, ai ishte duke thënë, vëllezër, për këtë asamble, ju kujtohet çfarë ishte kisha, unë fola para dy javësh, për këtë asamble, të cilët vim për shkak sepse jemi të shpenguar përmes Krishtit, shpëtimtarit, me pak fjalë, kemi ardhur në praninë e Perëndisë dhe jemi të pranuar për shkak të hirit dhe të mëshirës ti, dhe në regull, shumë mirë deri këtu, por tani nga ana tjetër thot, prit, asamble, kish, ju duhet gjithashtu ti nështroheni, ti nështroheni me dashuri Krishtit që është kreu, Tani, unë të mdrejtën, përsëri, kur mendoj kishën në Efes, nuk mendoj se kishin dëgjuar një gjë të tillë. Pra, që apostulli Paul po na thot që ne duhet t'i nështrohemi Krishtit, kreu ton, t'i bindemi atij, ashtu si gruaja i bindet burrit, domthonë, çfarë është kjo paralelizëm këtu? Kisha është një familje e cila i është përkushtuar Perëndis dhe njëri tjetrit. Kisha është një familje e cila është përkushtuar Perëndis dhe njëri tjetrit. Jemi bërë, thash, pjesë e kësaj familje shpirtërore, duke ju bindur, nënshtruar, besuar në Jezu Krishtin, shpëtimtarin tonë. Dikush tha, familja është gjëja më e çmuar dhe e vlefshme që e bën jetën tonë të lumtur, por në të njëjtën kohë mund të jetë vendi ku zhgënjimi, lëndimi, urrejtja dhe mosfalja mund të jenë duke formuar jetën tonë. Pra, po, ne me plot gojen mund të themi familja është një bekim i madh i dhënë nga Perëndia. Por, në të njëjtën kohë, në fakt, në qoftë se kjo familje nuk ka këtë bazë dhe këtë themel, nuk është ndërtuar në mënyrën si jep Perëndia këto instruksione, unë them me të vërtet, ne mund të lëndohemi, ne mund të zhgënjemi, mund të kemi shumë urrejtje. Në them drejtën, kjo ndodh shumë në familje të cilat nuk kanë këtë bazë, këtë themel, ose për, le them, nuk kanë vënë këto instruksione, këtë themel për cilën fletë shkrimi. Ne të gjithë këtu jemi dakord me këta, ne shohim për dita familje, ose le them, familje tona pa tjetër, mënyra se si unë jam rritur, mënyra se si e rritur ti, mënyra se si rrisim sot fëmijët tanë, në fakt, u japim një lloj forme atyre. U japim një lloj forme. Për ata, me të vërtet, familja mund tjetë diçka jashtëzakonshme, fantastike, ose mund tjetë të lutem mos më flit për familjen, se nuk duhet dëgjoj më. Unë, pa tjetër, nuk do thoja emra, por më ka rastisur me disa njerëz që kam pasur eksperiencat tepër të këqia
gjersa rriteshin. Abuzime nga prindrit edhe nga familjarët e tyre. Dhe kur ti po i flisje për familjen edhe që kisha është familje kështu të ndrejdhën, për atë kishti një kuptim të keq. Lutem tha mos, në qofë se është këshu tha, do më thënë kisha tha, lutem tha, unë një ka tha, unë largoha. Unë kam qenë i abuzuar, kjo është që kam ndodhë në familjen time, edhe ti e duke thënë tha që kisha gjithashtu është një familje tjo tha, unë s'duhet të bëjmë pjesë. Dhe thash, jo, më falë, nuk fletë shkrimi për këtë, thash. Shkrimi fletë komplet për një model tjetër. Fjala Perëndis na jep komplet udhëzime të tjera. Pa tjetër, vim nga familje, ndoshta, si thonë, të thyra, me bollë probleme, për faktin se mëkati është në ne, po nuk, Perëndia nuk e krijoi këtë familje. Me këtë plan. Tek Gjoni e parë Gjonit 4, 19:21. Tani kur ne flasim për familjen, domethënë kishën si familje, unë vetëm po shikoja se çfarë është familja biologjike. Domethënë si Perëndia e filloi me burrin edhe gruan, edhe çfarë i urdhëroi ai që të bënin. Tani, kur do erë, kur shkrimi po flet në anën shpirtërore të familjes, ai në fakt po i referohet familjes biologjike. Tani, kur ne flasim kisha si një familje, në fakt, pa tjetër, si ky person që unë thash, ne ndoshta kemi eksperiencat të ndryshme. Ne vim nga eksperiencat të ndryshme, uroj që dhe në qoftë se kemi pasur këto eksperienca jo të dura, si pas asaj që arë thot fjala, uroj që të mund t'jemi duke gjetur shërim, vlezër motra, sepse Perëndia nuk e krijoi familjen gjëra tjera, po e krijoi me këtë bazë, me këtë themel. Një? Dhe tani kur flasim për, po mirë, kisha asambleja Perëndis për që një familje, po mirë, qarë do thot kjo? Tek Gjonit, e parë Gjonit 4:19-21, kur ai flet për dashurin, ai thot, po ju flas thot për dashurin, vlezër thot motra thot, po ju flas keni dashuri në mesin tuaj. Dhe ta lexojmë vargun 19:21. Ne e duam atë, sepse ai na deshi i pari, thot Gjoni, po të thot dikush, unë e dua Perëndin, dhe urrem vëllane vetë, është gënjë shtarë. Sepse aji që nuk do vëllane vetë, të cilin e shë, si mund të doj Perëndin që nuk e shë. Dhe kjo është urdrimi që kemi marë, që nga aji që e do Perëndin, të doj edhe vëllane vetë. Tani, kur ne flasim për kishën edhe për asamblenë e Perëndis, si të mund funksionojmë si një familje, unë do japë një shembull, do të thënë personal, që unë e dua pa tjetër familjen time, gruan time, fëmijët e mi. Nuk diskutohet si gjithë ju këtu. Por, të gjithë ne jemi dakord që ka ditë botë, që unë them, ndoshta nuk mund them që nuk i dua njerëzit e familjes time, por them drejtën jam pak më egoist. Dua që t'jem pak më vete, ju lutem mos më shqetësoni, mund të rini pak qetësi ose do ikja diku vetëm, lutem lini pak vetëm. Ja? Pa tjetër gjithë ne gjendemi. Ose unë të thoja, ti ndoshta je i lodhur, je i dërmuar, ke qenë në punë gjithë ditën, edhe shkon dhe kthehesh në shtëpi, edhe duhet patjetër të shërbesh dhe aty. Sipas këtyre vargjeve dhe këtij modeli që ka dhënë Perëndia për burrin edhe gruan. Tani ti je telef. Nuk ke më energji për të shërbyer qoftë gruas tënde, qoftë burrit tënd, qoftë fëmijëve tu. Patjetër. Patjetër kemi ditë të tilla.
Por e dini vlezër motra çfarë na mban? Na mban ajo e cila un them Landi je te lef sot, je te lef në rregull, e kupton Zoti e di këtë që i lodhu, po përsëri ngriu edhe sakrifikohu për gruan tënde. Sakrifikohu për të, sakrifikohu për fëmijët e tu, përsëri. Ec, edhe do keni ditë, jam duke i thënë, vetëm për shkak të përkushtimit, vetëm për shkak sepse un kam thënë, po po, kjo është familja ime dhe pik, un dua t'i shërbej. Un mendoj që është okay. Ndoshta nuk po shërbej me atë entuziazmin që, ua, sa mirë do t'i shërbej tani familjes, do ngrihen, bëj këtë dhe bëj atë. Jo, ndoshta. Por është okay. Un e gjej veten time shumë herë, shumë ditë që jam duke bërë këtë shërbim vetëm për shkak si jam përkushtuar dhe kam thënë, po, un do ta dua gruan time, un do dua fëmijët e mi. Do t'i shërbej atyre. Tani, me këtë piktur në mendje, le të shkojmë tani tek kjo familje shpirtërore. Dhe jam i sigurt që gjithë ne këtu nuk kemi kaj shumë dëshirë që të mund t'i shërbejmë njëri tjetëri. Pse? Sepse kemi ditë që lodhemi, bëhemi telef. Kemi nevojë që ndoshta dikush tjetër të na shërbejë. Edhe pa tjetër, le të kemi hirë. Le të kemi hirë për njëri tjetërin dhe kemi si familje. Tani, pa tjetër, her pasere, edhe në familje, si që themi në Shqipëri, ka grëvëre. Pa tjetër, ndodhin këto, edhe të mos le të jemi realist, le të jemi të vërtet, me veten tonë edhe me Perëndin. Kur këto gjëra po ndodhin, çfarë thot shkrimi? Me vrap, kërkoni fali njëri tjetrit, sepse ai na fali i pari. Ashtu si që bëri Krishti, thot, merni dhe ju këto hapa. Pa tjetër unë do jemi lodhur, pa tjetër, ore nuk kam dëshirë të shërbej. Dini pse? Sepse shërbimin ka të bëj me sakrificën, me të dhënurit, dhe unë kam dëshirë që të tjerët më japin mua. Unë kam shumë dëshirë që të tjerët më shërbej. Kështu që vlezër, të adhurosh Perëndin, të duash Perëndin, do të thotë të sakrifikosh. Ka të bëj me të dhënurit, ka të bëj me shërbimin ndaj atij edhe ndaj njëri tjetrit. Patjetër nuk është e lehtë, ka ditë që do ta bëj me gëzim, duke fluturuar, ka ditë që ndoshta ngrihu Landi dhe shërbe, sepse ti e përkushtuar këti trupi. Unë vetëm jam duke marrë disa shembuj. Këtë grupi adhurimit këtu, që ju shikoni çdo javë, këta përpiqen, pa tjetër kam punërat e tyre se cili, deri në orën 5-6 çdo ditë, dhe vinë, studiojnë, përgatiten, pse vetëm ndoshta për 40 minuta që na shërbejnë ne çdo javë. Shërbesa e fëmijëve që ndodh poshtë janë rreth 18-20 duket shërbëtor që javë për javë bëjnë po të njëjtën gjë. Grupi mikpritjes që është këtu, po të njëjtën gjë. Dhe unë do vazhdoj me grupi të rinjve, po të njëjtën gjë. Këta nuk punojnë vlezër. Këta janë duke punuar aty jashtë, mbarojnë punën e tyre në orën 5-6 mbas ditës dhe vinë përsëri të lodhur. Pse? Për të shërbyer trupit Krishti. Ka ditë pa tjetër që bëhet me qef, ka ditë që s'bëhet me qef, po për shkak, sepse, kam thënë, ne duam t'i shërbim trupit Krishti. Edhe kur jemi t'lodhur, dhe kur nuk na pëlqen, dhe kur kemi ditë këshia. Sepse atë bëjmë me familjen tonë biologjike. Unë nuk them, shiko, sot jam i lodhur, nuk do shkoj në shtëpi, do shkoj në 2 javë në pushime. Nuk e bëj dot këtë. As mos lajmoj gruan tjetër. Shikoj u lodha Landi, mbaroi. Landi mbaroi, kështu që miru pafshim familje. Nuk do jem 2 javë. Po erdha mirë, le të shifemi. Si bëj këtë? Pse si bëj? Për shkak të përkushtimit që kam bër. Ndaj kësaj familje, ndaj kësaj njësie, institucioni, si doni quheni.
ku flasim për këtë familje shpirtërore, për këtë gjë po flasim. Patjetër kemi personalitete të ndryshme, vim nga rrethana të ndryshme, nga familje të ndryshme, si themi, secili vjen me ato bagazhet, me ato cenet e veta, me problemet tona, po le të kemi hir. Le të kemi hir. Ka kaj shumë vargje për këtë çfarë jam duke folur Landi. Ka kaj shumë vargje te Korintasit, te Efesianët, te Kolosianët, se si ne mund të jemi me hir, duke i shërbyer njëri tjetrit, duke ndërtuar thot njëri tjetrin, po si një familje. Kam dëshirë të lexoj te Kolosianët 3:12-14. Vishuni pra si të zgjedhur të Perëndis, shenjtor dhe të dashur, me dëmshuri të brendshme, mirësin, përulsin, zemërbutësin dhe me durimin. Duke duruar njëri tjetrin dhe duke falur njëri tjetrin, në qovë se dikush ankohet kundër një tjetri, që kjo nuk ndodhë në fakt, ku thëm, e ka, kjo pali e kishte për disa tjerë, do më thëm, dhe si kundër Krishti ju ka falur, ashtu bëni dhe ju. Dhe përmbi të gjitha këto gjëra, vishni dashurin që është lidhja e përsosë mërisë. Për ju që jeni martuar, ndoshta nuk e dini këtë mësime dhe s'keni, nuk prisni të dëgjonit nga mua, për ju që nuk jeni martuar akoma, në martes, unë them të del boja. S'ka më, nuk kam më të fsheta. Aty je originali. Aty duket perëndishmëria, sa shumë hirë ke, sa shumë i dashur je, sa i përulur je, aty do të thënë nuk kam më. Patjetër them, kjo marrëdhënie në familje, edhe jo vetëm në martesë. Unë mendoj që ne i njohim shumë mirë dhe pistarët e familjes tonë. Njohim shumë mirë për shembull fëmijët tanë. Edhe ata mendoj se na njohin ne shumë mirë, për një përqindje të mirë. Pra, të gjithë ne, në këtë marrëdhënie biologjike, familjare që kemi, jemi me të mirat edhe me të këqijat tona. Por një gjë në mbanë së bashku, pra për them, për kushtimi dhe njëri tjetë. Dhe kur duam, dhe kur s'duam. Si themi, me hirë dhe me pa hirë. Për faktin, sepse jemi përkushtuar. Unë nuk duhet prek këtë gjë sot, sepse është për jam në fundit. Por vlezër, familja biologjike sot kërcënohet nga fenomeni, unë duhet më përmbushen vetëm nevojat e mija. Dhe në qofë se këto nuk përmbushen martes, mirë pafshim. Mirë? Shumë e më shumë, ne shohim këtë shoqëri duke shkuar në këtë drejtim. Çfarë dua të them me këto? Në qofë se kjo po ndodh në familjen biologjike, që Perëndia kishte plan ndryshe të mos ndodhte kjo, aq më tepër do ndodhi kjo në një bashkësi frymërore, bashkësi shpirtërore, siç jemi. Unë jam shumë i gatshëm mos t'i shërbej filanin. Nuk dua t'i shërbej tjetrit. Pse? Po sepse ka të bëjë me dhënien që unë jam. E kam shumë okollaj të mos jap. Kam shumë okollaj që të pranoj. Kështu që vetëm të shikojmë, kjo është tendenca që shkon ose shkojnë shoqëritë tona sot. Vargjet e fundit që unë dua të lexoj janë tek e parë Korintasve 13:4-7. Në fakt unë këto i lexoj kudo herë në ceremonitë martësore, kur një burrë dhe një grua po i përkushtohen njëri tjetrit në këtë martesë, në këtë fillim të familjes, dhe unë thash kam dëshirë që t'i lexoj këto në fakt, sepse patjetër këto janë për familjen, patjetër për martesën, për familjen gjithashtu biologjike, por edhe për familjen shpirtërore. E pare Korintasve 13:4-7. Dashuria është e durueshme, plot mirësi. Dashuria nuk ka smirë.
nuk vëndukje, nuk rekoset, nuk silë në mënyrë të pajishme, nuk kërkon të sajat, nuk pezmatohet, nuk dyshon për keq, nuk gëzohet me padrejtësinë, por gëzohet me të vërtetën, i duron të gjitha, i beson të gjitha, i shpreson të gjitha, ban çdo gjë. Bëftë Perëndia, vëllezër motra, që ta shikojmë bashkësinë tonë shpirtërore me këtë këndvështrim. Merreni si të qënë, nëse je pjesë e kishës sonë vetëm për pak kohë, nuk ke shumë vite, se po të ke shumë vite e ke kuptuar që do zhgënjesh. Por ju që jeni të ri, unë po ju them që ju do zhgënjeni. Një? Për faktin sepse këtu jemi shumë njerëz më katar për të shëntruar përmes Krishtit. Mirë? Kështu që patjetër kemi problemet tona. Por mos hiq dorë, vazhdo të këmbgulësh gjërsa rritemi të gjithë së bashku në njohjen e Perëndisë dhe të Jezu Krishtit. Mirë? Amen. Le të lutemi. Perëndi i madh, unë kërkoj që ti t'jesh duke na bekuar, duke na udhëhequr. Në këtë çfarë fjala jote, shkrimi na thot, për të qenë një bashkësi, një kishë, si një familje, ku me gjitha të metat tona, me problemet, me mëkatin tonë, ne vim dhe i sjellim, por gjithashtu përpiqemi që të ndërtojmë njëri tjetrin, duke kërkuar falje, duke rrëfyer mëkatet tona, dhe duke të dashur ty më shumë. Perëndi, të lutem, eja me hirë edhe me mëshirë brenda nesh, gjërsa largohemi nga kjo sallë, eja dhe ndërto brenda nesh këtë njeriu në brendshëm. Lutem në emrin tënd, Jezu Krisht. Amen. Thank you.
Që loj mirë që do të festojmë darkën e Zotit, ndërsa kemi dëgjuar një mesazh për familjen edhe për ne si kish si një familje. Sepse fillimi i festës darkës e Zotit ishte në kontekstin e një vakt. Ishte një gosti në fakt. Ishte darkën e fundit të Jezusit, kur ai ishte duke festuar Passover. Edhe kjo do të thotë që konteksti i këtij riti, konteksti i kësaj tradita që ne po e bëjmë, ishte një vakt. Një vakt ku Jezusi ishte duke festuar me miqtë e tij. Që ishte një simbol e bashkësisë, një simbol e fakti që ne jemi një pjesë të familjes së Krishtit, kur festojmë këtë tradit, këtë rit. Do të thotë që kur e marrim darkën e Zotit, jemi duke identifikuar me Jezusin edhe jemi një pjesë të familjes së tij. Por jo vetëm që jemi një pjesë të familjes së tij, do të me kuptimin që jemi i përket atij, por do të thotë gjithashtu që ne përkasim njëri tjetrin. Edhe kemi të drejtat edhe përgjegjësit, siç po thoshte Landi, për të ndihmuar, për të sakrifikuar, për të falur njëri tjetrin. Që që ndërse po mendojmë edhe unë do t'ju japë një 2-3 minuta për të lutër edhe për të kërkuar Zotin, për pare se të marim darkën e Zotit, mendoni pak në ratë të parë për identifikimin tonë me Zotin Jezus, me sakrificën e ti, shembulin e ti, që dha jetën e ti për ne. Edhe pastaj për mardhani që keme me njëri tjetrin, ndoshtë gjatë kësa jave, ke qeni ashpër me gruën tënde, me burin tënde, me fëmijet. Ndoshta ke qenë egoist. Jam shumë i sigur që ka pak prej nesh që kemi qenë egoist. Por unë bajme në raste kur unë ishe egoist. Që kujtoni këto raste, kërkoni falje, edhe kur jeni gati, shkoni edhe merni bukën edhe kupën, këtheni në karige edhe dhe vazhdojmë darkën e Zotit së bashku. Mirë, që shë merë një 2-3 minuta aty bashkë, në heshtje, në qetësi, edhe pas taj shkoni edhe merë një kupën. Oh,
Jezusi i ullu në Truez, bashkë me 12 nxënësit e tij. Edhe kur pohanin, Jezusi mori bukën dhe tha lutjen e falënderimit. U nda bukën, u dha nxënësve të tij dhe tha, merrni, hajeni, ky është trupi im. Zot Jezus, të falënderoj që ti ke sakrifikuar trupin tënd për ne. Hani bukën në kujtimin e vdekjes së tij. Pastaj mori kupën, tha lutjen e falënderimit, u nda nxënësve edhe u tha, pijeni, ju të gjithë, ky është gjaku im që do të derdhet si flijim për shumë veta, që të falet mëkatet e tyre. Me këtë gjak, mbuloset beslidhja që lidhë Zoti. O Zot Jezus, të falënderojmë që ti ke derdhur gjakun për ne, edhe është përmes gjakut tënë që ne kemi faljen e mëkateve. Ne festojmë këtë falje edhe të falënderojmë ty për sakrificën tënde. Ai të pim së bashku. Suar në ngre, s'ka tjetër si ti.
Jesus më I forti, ti e më I lartë se kushdo tjetër. Në Zotë dëshëruesi, I gjithë pushtetshmi, në Zotë, në Zotë. Në Zotë është më I madhi, në Zotë është më I forti, ti e më I lartë se kushdo tjetër. Në Zotë dëshëruesi, I gjithë pushtetshmi, në Zotë, në Zotë. Mirë, takimi ton I ka ardhur fundi për sot. Ndërkohë që duhet ju nxis mos haroni për ata që ishin bërë të parë për të dorëzuar kart komente tek tavolina e informacionit, nëse nuk I kanë dorëzuar. Ndërkohë për konferencën e çifteve po te tavolina e informacionit për javën e martesës tek Gendi dhe Diana plus, okay, do të marrin revista tek Dalia. Ndërkohë që Landi po fliste, thash ka një gjë që ma ngro zemrën që ne jemi krijuar sipas imazhit të Perëndis, edhe pse në mëkat ne kemi shpresë, për shkak të shpëtimtarit të Krishtit ne kemi shpresë për jetën, edhe e fundit është ajo që më jep forcë, ne kemi një mision mbi shpatullat tona që në familjen tonë, nëpërmjet familjeve tona biologjike dhe shpirtërore në Kish, të mund të jemi urat për vendin tonë dhe bekim për botën. Kështu që teksa futemi në javën tjetër të hënën, mos harroni, ne kemi shpresë për jetën. Dhe letë bekojmë adheon tonë.